LSI-a është treguar më dinake në këtë koalicion. Pse? Praktikisht LSI-a nuk po bën asnjë gjë. Nuk ka futur kandidat fare. Kandidatët po është thjesht një është forcë politike mbështetëse. Po e lë të gaboj dhe zotin Berisha ka një dinakride nga LSI-a. Ku e ke kuptuar këtë gjë? Sepse nuk po kandidon. Sa për sy e faqe, të futesh në një zgjedhje. Sepse nuk ka. Të futesh në një zgjedhje, vetëm mos kesh asnjë kandidat, kush është qëllimi i një partie politike për të futur në një zgjedhje? A mund të ta shpjegoj? Cili është qëllimi? Të numëroj votat? Unë nuk besoj se qëllimi është vetëm numërimi i votave. Po shpjegoja Silva. Unë jam dakord me pjesën e fundit të shpjegimit që Arbri sapo dha. Po, ky zotria do ta, domethënë do ta përdor këtë për si alibi për humbjen e disa radhazi. Dhe jo vetëm kaq. Alibia perfekte. Kam dyshimet e mia që mund ta përdor edhe për t'u atashuar praktikisht në xhepet zyrtarisht. Domethënë të dalë zyrtarisht si ministër i qeverisë së Edi Ramës. Dhe nuk ka asnjë lloj dinakërie në Lëvizjen Socialiste për Integrim, sidomos në këtë lëvizje. Në fakt, për hir të vërtetës, Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka pas përgjithsisht me bashkëpunëtor nuk ka pas hije dinakërie. Madje ka qenë më e sinqert nga ç'duhet, duke pasur dhe koston mbi kurriz dhe besoj nuk ka nevojë ose nëse do unë ti përmend. Se dhe vetë 25 prilli ishte një dinakëri e jashtëzakonshme ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe këtë nuk e themi vetëm ne. E thonë dhe njerëz të cilët kanë qenë aty brenda Partisë Demokratike dhe që sot sigurisht janë bërë pjesë e inatit të akumuluar të njeriu i cili është i madh fizikisht, pse nuk morë pjesë shumë në zgjedhje. Pse nuk po fusni asnjë kandidat? Unë shpjegova nëse mund të më kishe dëgjuar. Unë shpjegova, nuk ka nevojë që situata të polarizohet akoma dhe më shumë dhe me kandidaturat Lëvizje Socialiste për Integrim. Plus ka një gjë. Jo, mund të ishte kandidat i Përbashkët. Qëllimi, më dëgjoj, kandidat Përbashkët janë. Po se janë Përbashkët, janë të zgjedhur vetëm nga fortori. Përbashkët duke janë të caktuar ti arbë. Qëllimi, nga fortori, ato s'quhet LSI. Jo, se mos e mendon. Po jo LSI as quhet, do bëjmë numërimin. A do bëjmë numërimin, çfarë do bëjë LSI? Arbër, lutem, qëllimi kryesor nuk ka lidhje fare me atë që jo ti, sa. Po patjetër, s'ka të bëjmë diskutim. Arbër është ftuar këtu si gazetar, dhe ai sjell nuk ka lidhje vetë dhe pyet për interes të shikuesve. Me thënë të drejtën, nuk ka lidhje fare me mos e përfshini Arbrin tek ajo po s'ka, le të përfshin po nuk është nuk qëndron, po. Qëllimi kryesor është pikërisht regjimi dhe Edi Rama. Ne atë kemi përballë. Pastaj nëse ky zotria është në kratë e Edi Ramës, edhe ky do jetë përballë me ne pastaj. Po si është në kratë e Edi Ramës, ku ka kandidatët e ti? Po ja ti japun për shembull një shembull ty, se më qen se hodhe atë pyetjen se kush është fajtori për braktisjen ose për bojkotimin e zgjedhjeve vendore 2019. Patjetër. Përgjithsisht faji tenton që të ngelet jetim, por në këtë rast edhe ne kemi pjesën tonë të fajit dhe praktikisht nuk ngelet. Do ne marrim pjesën tonë të fajit, kemi bërë me akulpan tonë, me qytetarët, me gjithë. Po pse keni faju, ju keni thënë që ju ka gënjur Basha. Nëse, po, praktikisht edhe naiviteti i tepër dhe sinqeriteti i tepër, se këtu doja dilja, edhe ky faj, me sa duket në një sistem të tillë, edhe ky faj ngelet. Tani unë doja të thosha vetëm një gjë, një rast për shkak se unë gjykoj që vetëm një, mjafton se ka dhe të tjerë sa të duash, po një që unë gjykoj që është praktikisht një tregues shumë i mirë. Një nga arsyet pse u bojkotuan zgjedhjet e 2019-s ishte pikërisht inceneratorët.